Rikthehet dimri, rreshtet e dendra bore po bie në Kosovë. Ndërkohë që ne presim të vi vera, dimri është rikthyer fuqishëm. Moti këtë javë është përkeqësuar dukshëm dhe rreshtet e borës janë rikthyer në muajin maj. Rreshtet e shiut kanë pushtuar vendin që ka mjezi, por në rrugov të pejës ka pasur dhe rreshtet të dëborës. Moti ngjashëm është në gjithë Ballkanin, edhe në Bosnjë sot kishte rreshtje bore.